ka në tretilat e energjisë elektrike të cilët janë vendosur në pronën private të Hysen Beqirit, pra dihet nga korporata energjetike e Kepur, dhe këj fundit e kuptoj në vitin 2007 se ka pjesë të energjisë elektrike në shtëpinë e tij, pra në pronën private. Ndërsa këj fundit ka bërë disa herë kërkesë që këta tela të largohen për shkak që ndjehet i rrezikuar, mirë po askush nuk e mori parasysh, derisa ju kërkua që ta kryej me të holla vetanake. Me vjen shumë vështirë se unë kam hollin kryesor me tensionin e lartë të rrymës, i cili është i vendosur qysh për menëherën pas përfundimit të luftës në përpronë private, pa leje të askujt. Nuk e ka as Keku, se ka pas leje me vendos, pa as Keci, as kush, as një kompani. Edhe në momentin që e kom vërejt që të kanë duhe kjo, unë e kom bosh kresat të Keku ma heret, para se mu privatizum, për me bo, me hjek, ose me vendos në një si pas regula, ma fel, ose në përgjypa, si është e mundshme. Edhe nuk kanë prenu, kanë dollë një herë, kanë shequë edhe mos kanë dollë kur. Tri kërkesa i ka për këtë ta. Ta shfune, shkovan këtë kompanin private, keco, kesko, cila për tirën, të i gjushin të upin her njona her tjetës, edhe në fund një drejtori tyne, tha të e mere pagu një kompani private, tha për me hjeken ata gjypa për aty. Ta gjypa nuk mund hiqen për këtu, për asy se furnizojnë një trof, pej trofën një në trofën tjetër. Kjo është pra njëra nga trafot e cila furnizohet me energji elektrike nga telat të cilët janë të vendosur në pronën private të Hysen Beqirit. Kjo është trafo e cila furnizon trafon tjetër me rrymë, për mes telave të cilët kalojnë në për shtëpin private të Hysen Beqirit.